Mirë më gjësë, si jemi për sëri së bashku në emisionin tonë Koa për të zgjuar. Si gjithmonë në filim, ju njoj me tituit në faqet e para të disa prej gazetave të përdiqme të atyre që mbri në studion tonë zdo më njësë. Gazeta Shqiptare që letë me titullin Vëlezrit Shyti, Saliu do të paguaj, nuk e falim, apeli je pa fajsin për hakmarja për drejtësi, akuzat për djetë vetë të pa baza, flasin orik dhe lartë shyti, a i nga për dhunshëm, Ndjemi mirë që u tha vërteta dhe u vendosë pa fajsia. Reagojnë Berisha dhe Basha, pas sa saj goditje e të rënda ligjit është Edi Rama. Rivlerësimi 30.000 shtëpive, qmimet në Tiran dhe në Qarqe, a fati shtyët dheri më 31 maj 2017, Ministri Finansave, qytetarët mund të kursejnë 156 miliard dolar me taksën e tatim fitimit. Ornella Manjani si elmë të e përholësi për këtë qështje të ndjeshme për qytetarët specializimet në mjekësi, pikët e 276 kandidatve. Ermelinda Hoxhej si e lë artikullin që nënvizon, me 20 shkurt konkurentët do t'i nështrojnë testit pra në agjensis komtare të provimeve. Beqaj, do pranojnë 186 vetë për zgjedhja në bazë të ligjit të ri për arsimin e lartë. 20 vite pas propozimit, viti 1997, pse kërkuan deputetët e partiz demokratike dorheqen e qeverisë Meksi intervista Fatos Tartari, si u vodh muzeu arkeologjik, kërkuam armë të mbronim. Nga New Europe ribotohet opinioni ditës me titull Aleatët e fuqishëm të Edi Ramës. Nga Sulejman Gjana, opinioni ditës me titull Humbja e Agolit, Nostalgia për diktaturën dhe rehabilitimi neokomunist i saj. Lum ledh ministrat, negociatat me bashkimin e Europian, Makovej, dënoni funksionarët për korupcionë. Gërmimet në durës, muret janë të konakut të princ vidit, fotot e objektit. Hetimet, grabitja në rinas, autorët dyshojnë të jenë Kosovar. Tahiri, bëni durim, janë titujt e faqës së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Panorama, pagesa për pensionin, rritet roga minimale, kategorit që preken. Kjeveria gati rritjen e pagës minimale për të gjithë të punësuarit kategorit që preken, sa bëhet pagesa për kontributet shakërore. Shpallën të pafajshëm, vëlezit shyti flasin për berishën, nuk ta falim. Gjukata shpallë pafajsi për të djeta akuzuarit e hakmarjes. Ministri Finansave në Parlament, e Amnistis, Ammetaj, do përfitojnë edhe emigrantët. Humor në kuvend, avokatje e shtetit, të arrestohet zëvëndës kretari i Partisë Demokratike. Hetimi, e polizve për grabitin e parave të bankës komtare trektare, si në qëlluan. Fotot me Petro Koqin, Kicomustachi, isha në festën e divizionit, gabim që nuk u përmëndin veri. Partia Demokratike denonconë rikëtimin e byrojistve, ishë shefi shtabit, kodheli shtrojt dark mirë njojeje për ne. Një opinion nga Samire Pishtin bën titullin Trump dhe madhështia e gjukatave amerikane. Nga akademika lia liu, replik me Mark Markun për dritëro a gollin. Në brënsit gazetës panorama, sot është suplementi panorama shëndet. Fletë mjekja otorinon larinologë e Vajushi. humbja e dëgjimit e të moshuarit, shkacjet dhe kurimi. Keni dhimbje koke, si ta kuptoni që është migren. Flet dietologja rolina naco, ushqimet që bëjnë mirë për mëlqin. Janë titujt të faqe së partë të suplementit panorama shëndet, që del në brëndësi të gazetës Panorama. Gazeta Shekulli, interviste ekskluzive, Gajaj, Eurofej politikanët e 97-ës, ku shi armatosi bandat në vitin e piramidave financiare, Peng, kam qeveritarët, ata bën luftën, në armatosën dhe vram njeri tjetrin. Rëfimi nga burgu i peqinit, ishim 20 vjeqarë dhe u vram si kaposh, nuk e rikthej qështje në gjukatë një opinion nga Elis Kuqim bën titullin Krim Post Mortum apo Vrasje Morale. Denoncimet e kokëdhimës, Tahiri Velijaj, princat rival të rilindjes për pasardhës të ramës. Mariel Murati, drejtori pashkolli Sarandës, Anduel Tahiraj, intriganti i vogëll i vlorës, Elbasani, qytetimi i varfër në Shqipëri. Vendimi gjukatës, hakmarja për drejtësi e pafajshme. Vëlezit shyti, berisha do të paguaj. Krimi në firë, vajza nuk ishte shtatë zënë, shokjet rëfejnë debatin. Lëvizje në kreministri, terorizmi dhe pastrimi parave, mledhe urgjente të ministrave. Polikron qelo, sumundit njitëse dhe bajamet, si mjekohen, janë tituj të faqe së parë të gazetës Shekulli. Gazeta MAPO, 17 akuza për grabitja dhe vrasje hakmarja për drejtësi, apeli i shpal të pafajshëm pas 21 vjetës. Ish kërëminisi Sali Berisha akuzoj kërëminisi në Dirama për pafajsin e djeta akuzuarve të një për betejave më të gjata të drejtësis shqiptare. Vëlezrit shqyti fajsuan Berishën për gjithë shka ju ka ndodhur dhe thanë sa i do t'i paguante. Opozita, Basha në Kavaj dhe Vlorë, 18 shkurti, protesta me e madhe që ka parë Shqipëria. Kryetari Partisë Demokratike ka patur dje takime me qytetarët në Kavaj dhe Vlorë, nga ku ka bërthirje për bashkimin e madhë popullor të 18 shkurtit në Tiranë. Nga kjo betej nuk thejemi pa fitore. Nga kjo betej nuk thejemi pa garantuar lirin e votës tuaj, që zëri juaj të digjojt dhe asë i qytetarë të mos jetë më i braktisur dhe i poshtruar. Krimi i pasionit, femra braktiset edhe në vdekje, nderim për autorët. Kokë dhima, veli e dhe tahiri prinsat në garë për pasardhës në partinë socialiste. Ekonomi, taksa e krimit, Banka Europian e rindërtim zhvillimit, 6.5% e gjiros bruto. Veç kostove të aktivitetit apo të atimeve që paguaj në shtetë, bizneset ka në një kosto tjetër më të padukshme. Ajo është ashtë të quajtë taksa e krimit. Zvullimet në nëjore, ndryshon historie e korfuzit, tare, haga të në heqë dënimin. Janë 30 fotografi të vendosur në mjediset e pedonales në kryqytet. Ekspozit e organizuar nga Agencia Komtare Bregdetit Shqipëris dhe Bashkije Tiranës. Në bashkëpunime Komisionin Komtar të Shqipëris për UNESCO me siglën pasurit në nëjore të Shqipëris. Nga është që karikaturave nga Bujar Kapegjiu, 8.10, podjumi i muajt shkurt. Editoriali sotëm më shkruar nga Arjan Quri, titulojt Ndjesa e të ndjerve duhet i jetë e pandashme nga gëzim zilja, qethja e shesheve, nga davjola ndoja, politika e kujtesës, qokat dhe premtimet. Në brëndësit gazetës MAPO, sot është suplementi MAPO Ekonomi, tregu i punës dhe profesionet më të kërkuarë në Shqipëri, janë tituj të faqës e parë të gazetës MAPO. Gazeta Telegraf, qeveria e rilindjes po udheqë si një bandë, kreu i lëvizje zgjidhja ko që kogdhima me të socialist në teatrin Skampa, duke hedhur akuzat të fortën dhe i ramës dhe ministrave të ti. Shpartalimi Parti Socialiste të Tiranës, Intrigat, Dyshja, Rama, Ruqi, Asamblea Komtare dhe pse institucione shtetërore për trajtojnë si qifligje, nërsa socialistët e ndershëm duen vetëm për vota. Mësimet që ofronë në Rumania, një analiz nga ishtë drejtori zërit Amerikës Frank Shkreli, drita që po depërton të i përtej korupcionit që ofë në Rumani, Shqipria po Kosovë, duhet të vazhdoj me protesta pajqësore. Një opinion nga Zamira Qavo mba në titullin të mendojmë si kombë, të veprojmë si popullë. Nga Klevi Pojani, vota e 18 tjërshorit kundër arogancës. Kryë bashkaku Velijej, tiranës do t'ishtojme dhe 20 shkollat të tjera, përshëndet Ministria Nikola. New Europe bashkështi vlautin pjesë e bordit të sorës në Bosnje dhe lidhjet e saj me politikën e tiranës. Diversion dhe institucioneve janulato synon kontrolin e mësimit fetar në shkola, kërkon registrimin e besimit të nëzënzve. Zyra Antikorruption e Kryministris Ekspertët në sy në zyrat e autoritetit komtar të ushqimit do të hapen letrat për nëmë zullume, e mërimet në potike me diploma falco, dosja e gjobave të shdukura, evazioni fiskal dhe registri kufirit. e Shëndetsis, tender 800 milion për bataniet e maternitetit të Sarandës, bashkije divjakës, 320 milion për karburante, sigur ka flot avionësh. Rëfen Bernard Zotaj, Bekir Baluku, komandanti brigadave sulmuse dhe ministri mbrojtjes populore, rikëtim në figurën e ti me rasin e një qindë vjetorit të lindjas. Mozaik dhe aktualitet, Eleni Qirici, zoti minister, jep një dhe një pension për invaliden. Altin Gogjej, bordi i Soros, diversion dhe i partiz demokratike. Mjeko Dimitr Gjaferi, kirurgu i mirë njohër nga Saranda që ka sfiduar edhe vdekjen. Agim Jazej, dritëra goli i ku për mbetet. Izet Qulli, Odise Dhuci, Zbuluesi i Sindromeve, janë tituj të faqe së partë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita qelet me titullin Për Lullin, Kavajen dhe Nik Gjonin. Në kavaj si i fort, qfar dëshmojnë grushtat e shakyrusve të kreut Partis Demokratike mi Besnik Gjonin, djeni ish bastionin e Partis Demokratike. Detajet e një incidenti, dhe mësimet që dalin për ti për kryetarusin që fletë kundur të fordve dhe silet vetë si i tilë. Tre datat për provimet e lirimit, njoftimi Ministrisë Arsimit, datat në qershor për provimet e gjuhës u huaj, gjuhës Shqipe dhe Matematikës. Pikët e 279 kandidatve në mjekësi, specializimet, tabela me pikët e fituara nga intervista, si del rezultati final për shdogarues intervist Idajet Beqiri, kush është njeri u i berishës në listën e vetingut. Intervist Genti Beko, i shaktori portokalis, i ka nga Shqipria mbushur me Batakqi, nuk bë njeri hajër me ndershmëri. Vargje për dëshurin, Arben Duka, arsyja pëse Shëm Valentini është një gabim. Replika, Kur dhe qesh poeti, Ardian Vebiu nuk mbrojt kështu dritë roa janë titujt e faqës së parë të gazetës Dita. Gazeta Kohajon, Kokëdhima, Partia Socialiste e Ramës, qeverise si band kriminale. Saimir Tahiri dhe Erion Velia janë dy prinsat e rilindjes që e kanë marë pengë partinë socialiste të tiranës. Ata e që të bëhen pasardhës të kryetarit të madhë, si tojtë në faqen e parë të gazetës Kohajon. Ministri Vasili, bordi operacionit nërkomtar të monitorimit është politik, jo me ekspert. Aktiviteti, rama dhe velia i prezentojnë projektin për ndërtimin e 170 shkollave të reja në Tiran. Hetimi për qez, Alma Hicka kërkon arestimin e Edmond Spahos. Partia Demokratike, avokatje e shtetit ka lajthitur. Vendimi, hakmarja për drejtsi fiton pa fajsin. Berisha, i rama. Reagojnë vlezit, la erë dhe orik shyti, berishën nuk dhe falim kur. Qëndrimi, kodheli, Shqipria dhe Kosova dhe veprojnë bashk nga gjdo provokimi. Propozimi, bala, gjyqtarët që nuk kanë kaluar vetingun, jo në listat e kandidatve. Një opinion nga Blendi Fevziu mba në titullin Kjo është jeshtë hipokrizi. Nga Andi Bushati, Gjotin për toke dhe zeza. Nga Sadedin Qeliku, Iku koa e pralave. Nga Frederik Ruqo, enverizmi dhe neoenverizmi janë tituj të faqës së parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Sot plasë bomba tjetër në kuvend, emrat e 5 deputetve me president penal në zyrën e Ilir Metës, në listë dhe dy kërë e bashkjak. Partia Socialiste, Partia për Drejsi Integrim dhe Unitet dhe Partia Demokratike me deputet me të kaluar kriminale, prokuroria dërzon emrat në kuvendë. Prokuroria thelon hetimet për Alfred Pezën, i kërkon kuvendit të dhënët për pagën e deputetit. Spartak Njela, nërkomtarët kanë zbuluar mbi 300 milion euro të fsheura nga politikanët jashtë vendit, jasa para humbën në bankat e Qipros. Mbritje e 250 autoblindave nga shtetet e bashkurët Amerikës, do në lutë takim kokë më kokë me ramën, tajirin, bushatin dhe kodhelin. Petrit Vasili, bordi operacionit nërkomtar të monitorimit bie ndesh me kushtetutën. Soros asistoj për reformën në drejtsi. Vendimin për koalicionin do e marë konventa e levizit socialiste për integrim. Ruqi u dhezon depotetet. Mosbini pre provokimeve të kundërshtarve, flisti për reformat dhe ignoroni kritikat deputetës socialisë i përgjigje në levizje socialiste për integrim. Posti i kryeministrit i takon partijës socialiste. Nuk e lutëm jasë për koalicionin e 18 kjërëshorit. Ashë përsojnë masat për gjyqtarët dhe prokurorët që nuk kalojnë vetingun. Partijës socialiste kërkon të iqet e drejta e kandidimit në zjedhje. Partia Socialiste dhe Levizia Socialiste për Integrim për në kuvend për i vlerësimin e pasurive. Socialiste të rëzojnë propozimin e aleatit, Miratohet ndryshimi a fateve. Një komend nga Koqo Kogëdhima më bënd titullin Velie dhe Tahiri, luft për të përzënë ramën nga partia socialiste. Nga ishmet zane, mos në genocidit, grek dhe hebrejnd, janë tituj të faqës e parë të gazetës sot. Gazeta tema në faqën e parës si jelë titujt Amasadoria Greke, fushat në Himar, Në ranzi e dule këndojnë himnin grek. Incidenti, militanti partiz demokratike Sulmon Bashën në Kavaj, badigardët e lulit e marrin zvarë. Nga mero baze, bëtojt editoriali me titull Në Kavaj si i fort. Nga bledimane, në rubrikën e ti Public Enemy, bëtojt artikulli Paramilitarët e Zenit dhe Rama. Në rubrikën Opinion, nga Skander Minxozi, vjen artikulli 18 shkurti, kur shkon thell me not, duhet të dirë si të kthehesh. Nga kimet e Berisha, trastin nuk e fali as krishti. Apeli krimeve të rënda je pafajsi në akmarjes për drejtsi. O rikë shyti, tani duhet që i pandehur të meret sali Berisha. Shqiptari dënuar me 20 vjetë burg për vrasje, jeton i qedë dhe drejton një lavaj në Britani. Apartamentet në Tiran më të shtrejnda se në Paris, Milano dhe New York. Nisë nga zbatimi super paketa investimeve. Antena brënda familjes, kunati lulit i shkruan Trump, zgjedhja ilvatares, diversioni soros kundër partiz demokratike. Këto e në tituj të faqe së par të gazetës tema. Gazeta 55, bomba, dyshja luvla utin dhe sorosi kumbarët e ramës e përjavshme New Europe e specializuar për qështet e Komisionit Evropian në një investigim të thelluar të sajnë shfaq qëqetsimi për demokracinë e rezikuar të Shqipërisë për shkak të autokrasisë se edi ramës. Ishtë të përndjekurit, të bëmi bashk në protestën e 18 shkurtit për votën e lirë dhe të drejtat e Shqiptarve. Lideri Partisë Demokratike takon qytetarët e kavajës dhe iftonë në protestën masive të 18 shkurtit. Basha, Roshi i veshi kavajës i e përdunuesi dhe trafikantit të drogës. Fakti, anti antimitingjet, e vetëmi alternative të Rama Roshi. Berisha, krye banditin Rama shpal të pafajshën më antarët e organizatës terroriste, hakmarja për drejtësi pas paktit të 2013. Vëzhgimi, Alma Hicka, në tavën e vjedhjes e shekullit. Opozita ka denoncuar sqeljen e avokatës së shtetit, duke cilësuar refuzimin e saj për të dëshmuar në Komisionin e Timor për Çezin, si një dëshmi e vjedhjes së shekullit në, në firmën e Edvinit dhe për interesa personale të kryeministrit. Nga Dan Epelov janë artikulli Nuk i nda do të qeveria e nveristët nga vetja. Një ishantar i byros politike të diktaturës në kratës zëvëndës minisit të mbrojtjes. Interpretimi, kogdhima, velia i Tahiri, princat që ëndërojnë të trashëgojnë diktaturën e ramës në partinës socialiste. Forum, Shqipria në foto historike, 1950, si ndrojshin tribunat e propagandës. 73% e serbe nuk dhëtë luftonin për Kosovën. Një analizë më të Konferenca e sigurisë së më A ka filluar rendjeri i botërorë? Në prënësit gazetës 55, sot është suplementi, Japonia një mikmi i afer se Kina. Dy titu i vinë nga kësë suplement në faqen e partë të gazetës 55. Gazeta Balkan, projekt ligji, lehtësi për pronarët, objekte shtetërore do të blijen me bono. Shtyët përdorimi bonove të privatizimit deri në vitin 2018. Pronarët e truallit do të gëzojnë të drejtën e parablerjas. Amnistia fiskale, si do zbatojt falja për kontributet e pensioneve. Kjeveria pritet të amiratoj në mbledin e ksajave nismën e paralemëruar. Lista, ishtë të përndjekuri që nuk kanë marrë ashtë një këst dhe kanë gati parat. Shtyët a fati rivlerësimi të pasuris, sa fiton shteti dhe sa qytetarët. Drafti i ri, ishtë presidentët me shtëpi faljas dhe pension shtesë për jetë. Deklaratat, partje socialiste, jo deputet për vetinkë. Partia Demokratike, 18 shkurt, protesta me e madhe që ka parë Shqipëria. Miratot ligji për pronsin industriale, mbrojtje e fëmive, ndryshimet në ligjin e ri. Bashkia Tiran, 12.880 kërkesa për strehim, dosjet që janë në pritje të marje së banesës. Një opinion nga Behar Gjoka, më në titullin Pushteti i Fjales dhe Fjale e Pushtetit. Nga Ornella Memushi, kuri moralitetin bytë shëqërin dhe shkatron e ekonomin show. Nga rëtan fuga në këtë rubrikë vjen artikuli, kujtoni ju se sot nuk ka qensur, zbulohet letra e vlaj të musine kokalarit. Ja si enve rogje e propozoj musine për martes. Historia të rënditës e socialdemokrates që refuzoj dashurin e enverit, janë tituj të faqja së partë të gazetës Balkan. Gazeta Standard, prestigjozja në Bruxelles, New Europe, dyshimet e lidhjeve mesorës i të ramës dhe dyshes luvla hutinë. E që dishme kjo dy ambasadorët e bashkimit e Europian dhe shtetë bashkohet Amerikës në Tiran, heshtin kur bje fjale për drogën, trafikimin dhe korupcionin. Analiza faktike, roli ku do gjendur i soros në Shqipri, nga politika të kështëqëria civile dhe media, të ntakula edhe të kdrejtsia. Kanabisi si fenomen, zbardet raporti i OKB-s, Shqipria me përfitimet për të më të mdhatë të drogës në bot në raport me GDP në vendit. Dështojnë sërish rama dhe gjiknuri, askus nuk do të bëhet palë në vjedhje në arit të zi, as i kompani nuk shfaq preferens. Një opinion nga ndryqime metin bën titullin Kichon nuk e lëshojmë, por dhe musin e përdorim sa her që kemi nevoj. Në Saran, Petro Koshi shfaqet në kratë i ishë Ministrit Komunist, Partia Demokratike. Rama provokojë sërish. Basha në kavaj, 18 shkurti, protesta me e madhe që ka pasur Shqipria në 27 vite. Qështja Qez, avokatja shtetit Hicka, kërkon arestimin e spahos. Partjet Demokratike kalzim penal, frik nga hetimi. Situata ekonomike, falimentojnë bizneset, arinë në 106.439 numri atyre të mbyllur. Krimi në familje, djali lujen me benzin dhe i vë flakën nënës, 28 setetveçari që lonë me thikë të vlajnë. Grabitja në rinas, dalin detajet të reja, thasët nuk ishin vetëm euro, por dhe valutat të tjera pa dorashka, 12 dit që ndres, greve auris dhe banorët që nuk gënjen më nga shteti, janë tituj të faqës së partë të gazetës standard. Gazeta Fryma Ere, që letë me titullin Fryma Ere Demokratike, nëzitë zbatimin e shpejtë të reformës në drejtsi. Drejtsia, para kusht për garantimin e zgjedeve të ndershme dhe të qeta. Interviste kreut të Fryma Ere Demokratike, Bamir Topi. Fryma Ere Demokratike, koalicion bi bazë parimesh, jo pazaresh. Në nënkretari bashkis Andi Seferi, ndërtojmë një qytet evropian, projektet që po e transformojnë tiranën. Presidenti Gjerman, frimare demokratike uron zgjede në Steinmeier, sinjal pozitiv. Fokus, në këtë rubrik nga Gjon Kroj botohet artikuli Banka Tona dhe një njarje në Johannesburg. Emigracioni, Zvicra mes zjarit. Botimi, shkrymtari braktisur, marzia i takës Frederik Reshpjesë. Sport, fundjavë pozitive, legjonarës shkërqenjë në Europë, janë tituj të faqës së partë të gazetës Fryma e Re. Gazeta Rilindja Demokratike qenët me titullin Bashkim Popular. Basha, është koha i qytetarve. 18 shkurti, protesta me e madhe që ka njohur orë Shqipria. Plani, 11 kulla me 20 kate në qëndër të tiranës. Qelia boshë e terrorizve të akmarjes i përket rëramës. Në në panik një revolte popullore, rama kërkon shpëtim të terorisët e akmarjes për drejtsi. Prokuroria, policia kishte DNI për lëvizjen e parave. Pa di penale, avokate sa aferës 600 milion euro. Apartamentet në Tiran më të shtrenda se në Paris dhe New York. Nga Bledi Kasmi, bëtojt artikulli provokimet e një kufome politike. Nga Fabian Topolaj, rruga e vetëmja rrugë. Nga kate hornë, në ribëtojt artikulli media e sorosit, po komploton revolucione me njëra në, në shtetet bashkohet Amerikës, janë titujt e faqe së partë të gazetës Rilindja Demokratike. Gazeta Integrimi, zbatimi reformës në drejësi, Petrit Vasili, pa ansi, profesionalizm dhe respektim të kushtetutës dhe ligjeve. Intervista Ministri të Drejësis, zbatimi reformës ka nevoj për një rritë më të lartë, duhet që të ecim në rrugën që ligjin a thotë, Nuk kemi arsye të ndërtoj mekanizmat të reja që ligjin nuk i kërkon. Silva Caka takime me strukturat e lësijis nuk u qovë dhe njësinë administrative përëndi. Lësiji, zhjide konkrete për problematikat që kanë qytetarët. Një komen nga Erklen Krivsa mba në titullin të rinjë dhe retorika politike që duhet shmangur. Floida Kërpaci, takime të rinjë lëvizjes rinore për integrim në patos. Bashk do të punojmë për një shans për të gjithë të rinjë shqiptarë. Edmond Panariti, takime me strukturët e lësejis në Pogradec dhe Korç. Lësej rritet, sepse programi saj është për qytetare dhe ju shërbe natyre. Kretari Bashkisë së Beratit inspekton punimet e kryera, Petrit Sinaj, 60 milion lek për i konstruksioni në segmentit rrugor, ura e varur, ura e goricës, janë titujt të faqës së par të gazetës integrimi. Gazeta Panorama Sport, Bashkia Shmang Përqarjet, Vlasnia Blindon Cungun. Ndërhyn krye bashkjakja, treneri Shkodran rinisi qetës tërvitjen me skuadrën. Voltana Ademi konfirmon planin e shqitjes aksioneve, gati ankandi. Replika e trenerit, jo i përgjigjet kollës, nuk e jabë doreqen nga tirana. Presidenti Federatës Shqiptare të Futbolit duka driblon në alansat, kemi kampionat të bukur. Në nënkryetari, etike dërzuar, birqe, vështirë të dënosh me opinione. Lushnja shtang byllisin, fiton tomori, dështon hakmarje balqiotve, berata si të marin tre pik me vuajtje. Zbardet plani, Spajnë Shqipri mund të luet në Afrikë. Sot në deshja, Paris Saint-Germain Barça, dueli që vlen 1.3 miljard e euro. Gjermani, Bayern i ndajet në klane, ja pra paskenat. Barazim me Lacion, Perle Susos, Milani atësaron Strakoshën. Angli, Manchester City, Nuk Gabon, i Afrojt, kreut të Chelsea. Gosip, Napoli, Hysajt, Sex falas po fituan Championsin, janë tituj të faqe së partë të gazetës Panorama Sport, dhe kemi lezuat kështu të gjithë tituj të faqeve të para të gazetave që kanë mëritur në studion tonë këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë në njëftoj në numërin ton të telefonit 0522 302 53, për të sjellë të gjithë shka që gjukëm të rëndësishme në këndvështrimin qytetarë por më parë doftoj e regjin të transmitoj një blok informacione shtë tjera dhe rikëthejmë pastaj së rrisë së bashku në studio.